Nëna e një djaloshi ndëroi jetë, duke lënë atë të vetëm me babain e tij. Pas një kohe, babai i tij u martua me një grua tjetër. Ai e kishte merak djalin e tij, e donte shumë. E kishte amanetin e bashkëshortes së ndjer. Babai, një ditë, pasi e sheh të mërzitur djalin e tij, e pyeti: "O bir, a ka ndonjë ndryshim mes nënës së vjetër dhe asaj të res?" duke nënkuptuar njerkën. Djali gjithë naiviteti përgjigjet: "Nëna ime e vjetër më gënjente gjithmonë, kurse ajo e reja, jo." Babai në habjesi për e pyeti: "Si që nga kjo punë mor djal?" Djali i përgjigjet babait të tij, po me naivitet: "Po ja, nëna ime e parë, kur luaja deri vonë, i natosej dhe më thoshte se nuk do të më jepte për të ngrënë nëse nuk do të shkoja shpejt në shtëpi. Unë as që e vrisja mendjen, sepse e dija që ajo gjithsesi do të dilte për të më kërkuar me panik në rrugicat e lagjes, derisa të më gjente, të më çonte në shtëpi dhe të më jepte darkën, qoftë edhe me zor. Kurse tani, me nënën e re është ndryshe. Kur më thot, po nuk erdhe me vrap në shtëpi, do të mbetesh pa ushqim, ajo e mban fjalën. Ja, kam që mbrëm pa vëngjë në gojë." Pas kësaj që dëgjoj, çfarë mund të bënte babai i shkret? Veç ta shtrëngonte fëmijën e tij, i mbytur në lot, duke kujtuar njëri nënën, tjetri bashkëshorten e vërtet. Vëlla dhe motër, kini frikë Allahun, mos u sillni keq me njerëzit, mos u bëni të padrejt, mos ju bëni padrejtësi. Silluni ashtu si të tjerët dëshironi të sillen me ju.